dhe televizionin e juaj. Sot i vetau, e pa me dhe në video pak më parë, që ju jeni spërkatur me ujë nga një asambles të LDK-s. Si erdhi deri te ky konflikt, nëse mund të them? Po sot, grupi i Lidhjes Demokratike të Kosovës ka thirrur një seancë të jashtëzakonshme, e cila në fakt ka qenë e planifikuar të mbahet në muajin qershor për të raportuar në arsim. Ne ishmi prezent, unë si drejtori i arsimit dhe disa drejtorë të tjerë, e gjithashtu edhe asamblesë tonë për të bërë korumin, për të diskutuar një gjë të tillë, i hodhen argumentet e tyre edhe ne argumentet tona, nuk patëm asnjë fjalosje më të vogël të mundshme, mirë po veprimi i kandidatit në fjallë, nuk është hera e parë që ndodh, aje dhe veprimet të kësojnë aty ka bërë edhe më herët, sot u qu dhe hedhe uj drejtin të timin, në vend që të hedhe argumente që e pat një mundësi të tjil, a i hodhe uj në drejtin timin. Si pas komunikatës së tyre dhe deklarimeve që ata i kanë bërë, ju kanë akuzuar juve se keni punësuar sa persona në arsim, pa i përfilur ligjet që janë në fuqi. Cila është e vërteta kësaj dhe me që përmendët që ka bërë edhe më herët veprimet të ngjashme, a mund të ndani ndonjë prej tyre me ne këtu në televizion? Po në faktu ne i dhash gjitha opinionet e mija dhe argumentet e mija janë të shpalosura në videoincizimin në kuvendit komunal, dhe të njëjtën ku isha edhe duke i sqaruar që çdo konkurs bëhet sipas ligjeve në fuqi, e din mirë ata që ne kemi shkollur konkurs dhe ata njerëz janë pranuar me konkurs, mirë po e patën si alibi, si pretekst për të merë me atë çështje, se sikur të kishin argumente, nuk do të hedhshin ujë, po do të hedhshin argumente pranë atij diskutimit caktuar. Kanë marrë një fotografi të caktuar, krejtësisht për inate politike, duke e vendosa dhe ngrabu fësin me një anë dhe anën time me anën tjetër, pa e pas parasysh aspektin morale njërëzor që se cili për neshimi familjar, për ndryshës sa për informatën e juaj, unë e kam qenë para... kam qenë personi më i votuar në subjekt, edhe normal që kanë dalë në levizion vetë vendosje, i kanë disa inate pak patologjike ndaj me edhe s'po mund të hjekun, kështu që në kur në momenti kur kumë kalu në levizion vetë vendosje, levizia vetë vendosje ka qenë në opozit, s'ka pas pushtet për shka po më akuzojnë ata, mirë po mendi përpjekje të madhe të gjithëve, të qytetarve, kemi arrit që ta kurim një fitore, edhe levizia vetë vendosje, kryetari Shpejtim Bulliqi, pas një përvoje time 15 vjeçare në arsim, kanë vendosë që të më emërtojnë si drejtor të arsimit dhe ne jemi duke bërë punë të mira së bashku, duke quar procese arsimore për para. Me që asnjëherë nuk mund shohim për posta saj që vije për mes kamerave në seancat komunale, pasi që ka përfunduar kjo seancë, ka pasur ndonjë konflikt tjetër ose ndonjë fjalosje mes juve dëve, jashtë kamerave dhe jashtë salës? Jo, në fakt nuk ka